5 treshët sulmuese më vdekjeprurëse të sezonit në Evropë. Faqja e specializuar e statistikave SofaScore ka publikuar treshët sulmuese më efikase të sezonit deri tani, ato të cilat po dominojnë me numër golash në garat respektive. Bayern Munich kryeson garën me treshën Harry Kane, Luis Diaz dhe Michael Olise, të cilët kanë shënuar 75 gola deri tani në sezonin 2025-2026. Real Madridi e ndjen nga pas me Kylian Mbappe, Vinicius Junior dhe Jude Bellingham, të cilët kanë shënuar 56 gola gjithsej. Sporting Lisbona kompleton podiumin me treshën e saj Luis Suarez, Pedro Gonçalves dhe Francisco Trincao me 49 gola të shënuar së bashku. Manchester City renditet i katërti me Erling Haaland, Rayan Cherki dhe Phil Foden, të cilët kanë 48 gola deri tani këtë edicion. Befasia e top 5 është Braga, me Ricardo Horta, Rodrigo Zalazar dhe Pau Victor, të cilët kanë shënuar 45 gola. Për këtë dhe lajme tjera interesante rreth futbollit ndërkombëtar, vizitoni portalin telegrafi.com.